natë sot janari do mundohemi të bëjmë balancën e temperaturave të acarta me një program të ngrohtë dashurie, me një program i cili ka në qendër gjetjen e shpirtit binjak të gjysmës tjetër më të mirë që e bën jetën që të ketë kuptim tjetër. Neve shumë e kemi idealizuar misionin e këtij programi dhe besojmë që këtu do të kemi disa romanca televizive. Jo për gjithë rruga është asfaltuar, këtu ka shumë ulje ngritje në mënyrën se si evoluojnë marrëdhëniet njerëzore mes vajzave dhe djemve të kastit. Ka disa të cilëve dashuria po ju ecën mirë, disa të tjerëve po ju ngec sepse ka problematika gjatë rrugës, gjëra të cilat juve i ndiqni me siguri në Love Story Talk çdo ditë në transmetimin e programit Eni Sheo nga ora 4 deri në orën 5. Po storyline, historia vazhdon dhe kulmon gjithmonë këtu në këtë live show ditëve të hëna kur ndodhin takimet e fronisëve me kandidatët. Si që shikoni, kasti vajzave është i plotësuar, vajzat duket sikur vinë nga në stilat e Parisit, bardhëzit, veshura kaq bukur nga atelier Rudina Mamuta që e falenderojmë shumë. Vajzat shkëlqejnë, është plotësuar kasti, se kemi patur javën e kaluar 5 hyrje të reja, ndërka që djem nga kanë betur vetëm 5, dhe me që nga kanë betur vetëm 5 djem, mirë mbrëma djem, neve sonte të sjellim në kast 4 djem të rritë të cilët kanë aplikuar dhe vinë këtu të interesuar për të fituar zemrën e Danielës dhe Deas. Unë do isha shumë e kënaqur që të filloja me njerë me prezentimin e djemve të rinj, por që ta bëj këtë duhet të ftoj në fillim dy vajzat tona. Pa tjetër paneli i opinionizve pret që këtu të vinë tre antarët e juristë që gjukon, që nuk fyen asnjëherë, por jep mendime shumë herë në kundërshtim me njëri tjetrin, janë shumë herë në harmoni me njëri tjetrin. Të parën që do ftoj dhe që duar të rrokasim tani është Irina Lalaj. Mirë presim Leona Qeretin. Presi shkallët e dashurisë tani, Daniela Shima. Dhe po kaq elegante është Dea Vieri. Mirëmbrëma, ju uroj një natë shumë të bukur sonte. Unë do të zhvendosem këtu në anë të skenës sepse do të zbresim nga shkallët tani më njëherë pas jush 4 djem të rinj të cilët janë prezantuar këtu vetë, kanë aplikuar me shumë dëshirë për të njohur. Edhe unë prezantoj profilin e të parit Marius Papa, i cili do të shfaqet tani në ekran me foton e tij. Ky është Mariusi, i cili ka jetuar 12 vite në Rodos, një nga ishujt më të bukur të Greqisë. Është kthyer në Shqipëri për të bërë shkollën për kuzhinë dhe sot ushtron profesionin e tij në një nga restorantet më të mirë të kryeqytetit. Mirë presim Mariusin. Unë jam Mariusi dhe këtu vive të përdeja. Mariusi vjen përdeja në tu. Përshëndetje, si e? Gëzohem që të shoh. Edhe unë gjithashtu, si fillim dhe të mi shumë e bugu. Faleminderit. Shumë faleminderit. Edhe mua më pëlqen këto pyrësin e tu. Do shumë knajsi të kem tu. Shumë ndelë. Me zi presë të njohë edhe unë. Gjithashtu, zemë të ardhë këtu vetëm se vetëm. Shpresoj dhe jam sigur, ke bashkë do kryon një story dashurie shumë dhe bugu. Dakor, të gjithashtu. Jam shumë e kënaqur, kemi patur me 10 aplikime nga të gjitha vendet e botës, shqiptarë që jetojnë jashtë, djemë dhe vajza që vijnë dhe u pëlqejnë të jenë protagonistë e histori dashurie për të jetuar një përvojë të pazakontë. Shumë faleminderit që besoni tek vizioni dhe filozofia e këtij spektakli. Shpresoj që të kemi vërtet histori të vërteta që zgjasin përtej këtij programi. 4 vetëm kemi zgjedhur nga gjithë djemt që aplikuan, duke i falendëruar të gjithë që morën mundimin dhe na kushtuan kohë. I dyti që do prezantoj tani dhe që do e thot vetë se për kë interesohet
për Dejana, po për Danielën është Giuliano Bacco, i cili ka gjithashtu një lidhje të fortë me Greqinë, ai madje vijon të ndajë jetën midis dy vendeve. Prej disa vitesh menaxhon një klub rock and roll në Greqi dhe aktualisht është kthyer në Shqipëri në sfidën e tij të re Love Story. Giuliano. Brama, quhem Giuliano, kam ardh posaçërisht për Danielën në emision. Daniela. Dukesh më e bukur nga. Oh, shumë faleminderit. Jam ti shumë elegant. Shpresoj të kemi shpejt kemi një takim me ty. Mbase kuj diet edhe kur orzohet si takim. Kënaqësi që të takoj. Urime. Giuliano, mirë se ke ardhur dhe faleminderit që i bashkohesh kastit ton. Mund të zësh vend aty? Ha, djem simpatik vin këtu në këtë spektakël. Edhe djem që ka një background profesional të gjithë shumë interesant. Ju dhe vajza shumë shkëlqeni kur vin djem të rinj, po fokusorit e këtë trunat që kemi këtu në fron. Se ta djem që vin janë vetëm për dy vajzat froniste. Leutrim Shupa. Leutrim Shupa, djali nga Prishtina, i bashkohet kastit ton sonte. Ai jeton në Paris, është futbolist dhe tashmë ka një tjetër ndeshje në cilën patjetër do jetë fitues sot. Ndeshjen me zemrën tuaj do të shënoj gol në njërën nga zemrat tuaja. Ta shohim se për kë vjen ai sot e mirëpresim Leutrimin. Përshëndetje, unë jam Leutrimi dhe kam ardhur këtu për Dejën. Deja. Përshëndetje, Deja. Kënaqësi të kem këtu. Je shumë e mrekullueshme. Faleminderit. Ke pasur disa takime me Albionin? Mhm. Më pas ke ndjekur, më pas ke shqyrtuar, e pas ke vënë që kam qenë kosovarët më pas. Dhe do e provosh një prishtinalik nga Parisi? Ah, edhe me shije franceze. Kosovar me shije franceze, bukur fare. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ah, kënaqësi. Mirë se erdhe Leutrim, suksese. Faleminderit. Dhe djali katërt që i bashkohet kastit ton sonte si hyrje re është Klosait Avrami, i cili është përsëri futbollist, por tjerë dhe luan ekipin e Tepelenës madje, ka ndjekur Love Storyn, ka aplikuar me dëshirë dhe është gati për të sfiduar veten në një aspekt as pak të lehtë. E mirëpresim Klosaitin. Përshëndetje, jam Klosaiti dhe vi këtu për Danielën. Përshëndetje. Përshëndetje, Daniela, je shumë e bukur. Faleminderit. Kam ardhur këtu vetëm për ty sepse je një angel i vërtetë. Oh, faleminderit shumë. Ka sa emocione kam i transmetoj edhe mua. Faleminderit shumë. Shpresoj që të kemi takim sa më shpejt. Sa jo. Je shumë. Mirë se ke ardhur Klosai, si Ibrahimovic dukesh kështu, po të shikosh si staturë, si je. Mirë, u bë shumë bukur formacioni këtu, vajza djem të rinj plot, rini e bukur, shpresojmë që të kemi histori të bukura. Mirë brëma opinionistëve tan, dukeni shumë elegant sonte. Do mirëpresim pak dy elementet e tjerë të kastit që na mungojnë, zbret tani shkallët, Kris Dragot. Si e Kris, mirë? Shumë. Do mirëpresim të fundit, po jo më pak të rëndësishmin, Gjoni Pojanin. Edhe njerë, edhe njerë, edhe njerë. I ka përseve ato shkallët shumë nga 4, sot ishe shumë entuziast. Nuk e kapa farë. Nuk e kape farë. Jo, edhe nga jo shpecova pak. Do kemi një program të bukur sot, besoj, shpresoj, se këtu qëfar nuk ndodhë në fakt. Do doja si filim të transmitonim një moment tani nga Love Story Talk, po më përpara do të falenderoj Bana King, se pa bananet e Bana King, jeta ka shije tjetër. Bana King, të ti pari sponsori general. Bana King, të ti pari sponsori general.
Ana Kim, si vet emri. Do jesh tani qendra e insertit të parë, sepse ka disa diskutime rreth teje për vajzat që të pëlqejnë, për vajzat e reja që kanë ardhur këtu. Ti ke pasur disa konsiderata që i ke shprehur. Pëlqime, po. Interes dhe pëlqime, ndërkohë që Anxhi nga ana tjetër ka qasjen e vet tani për mënyrën se si ti po sillesh me to, me hyrjet e reja. Dhe do shohim një përmbledhje shumë të vogël të rrugëtimit tënd këtu, disa momente esenciale, edhe do t'i ndjekim bashkë me shikuesit. E ndjekim tani. Okej, okay, shkurë, kështë ta interesin e tërë. Kështë me në telefon? Ajo, Selma më ka marrë telefon. Edhe Anxhi më ka pyetë si ka qenë. Selma më ka thonë, a do një sup, a ka një diçka të bëjë në ty, qatë duhet, dhe kuptëm, kjo është një diçka me zemër. Për unë nese, pas nese, nuk të shikoj, a jam dalë bukur me tjetër në asë përqenë Shqipëria, kupton? Po, a jeti me një interes vërtet për mua? Kemi interes për njëri tjetërin, po kjo zdo të se jemi dashuruar me njëri tjetërin. Gjalli i Anxhit, e ndjek emisionin, knaqet shumë kur ajo del me Gjonin, knaqet shumë kur edhe kur jam përqafuar, kur kam kërsyer, biles kur ka dhuruar të rënda filan, nuk është se ndikohen, do më thonë, ke mardënja e Anxhit me Gjonin. Unë s'kam qun, nuk kam goc, okej, okay, po edhe unë kam familjen time, po më thujnë në televizor, o qun, qa jetu bo, bur, qa jetu bo, se s'po majnë vesh, po shko tjetër mrapa edhe s'po tjetë t'i shka. Po tani që ti pojnë zemës time, ashtu është, unë s'do gënjej. Nuk kam besim parë, edhe të Gjonin nuk kam besim. Është i lëkundur, është i lëkundur. Ka diçka, në qo se unë duha t'a bëj për vete i mashku dhe bëj dhe asli për mërë tjetër asë femër tjetër nuk më marrë dot. Vështirë ta them, po nga Luku kështu më pëlqen kur është femra kështu pak rock and roll, është crazy, ka pak të shijen europiane, kupton, pëlqen, kam në qejf, nuk e kam qejf kur është vetëm lady. Nuk besoj se asnjëri nga goca do e ketë atë shkëlqimin e syve deri tek krahja e zemrës që Gjoni ka pak takimin me mua. Gjoni, është bërë një si konfuzion, situata ishte shumë e qartë deri para një jave, tani sikur mjergull po shikojmë këtu në Love Story. Sa me nerva dukëm, aman, nga njëherë ku më kap mu. Por jo si refuzuar, por tani gjërat i kena provuar me njëri tjetrin edhe e kam thënë. A respektin po Anxhin unë do e maj, se është shumë i vajzë mirë, por janë drejt për drejtë, kupton, është diçka. I kam dhënë shansit njëri person si përqeu shumë. Edhe unë që të bëjmë shumë, si këte pjesë, do e përvosh tjetrin. Në këte fakt është tjetra, edhe kam përvuar, i kam dhenë shancin, jam afruar shumë, kam dhenë shpirtin time dhe zemrën time. Nuk është farë atje si unë them, kam dzirë edhe kena dalë ashtu si kena dalë, edhe do t'ullë nesër pas nesër. Jo, atë që kam shikuar unë të ty, nuk do haroj. Edhe kjo është një shpirti shumë e mirë Anxhit. Po kam një pyetje direkte, mendon që nuk është reciproke nga ana Anxhit, se duket sikur ke një kështu një ngecje. Duket sikur nuk je i kënaqur me atë që Anxhi po të kthen. Nuk është reciproke kjo që ti i ke dhënë deri në këtë fazë, çfarë ndjen ti? Më duket sikur keni vendosur tani një pengesë, një barierë midis të dyve. Ndjej një si jena ngec pak me njëri tjetrin. Më shumë nuk ndjej po momentin. Ndjej se si nuk e kanë arritur me njëri tjetrin atë çfarë desha unë, edhe çfarë mendova ta arrisim. Por akoma nuk i kam bë vullën. Anxhi, ke thënë aty në prononcimin që sapo pam që ne pëlqejemi, po nuk jemi të dashuruar. Na u krijuat gjithve ideja edhe neve këtu në produksion edhe publikut që midis jush kishte lindur një emocion i bukur. Pastaj mori një kthesë të vogël historia. Çfarë ka ndodhur me ndjenjat e tua? Nuk e di të them të drejtën se çfarë ka ndodhur, nuk mbase është edhe e dyanshme kjo dhe nuk po e kuptojmë dot asnjëri as tjetri se ku është ajo barriera ose pengesa që kemi, por që nuk jemi të dashuruar nuk jemi, se për mua dashuria është diçka e madhe dhe në qovë se unë do isha e dashuruar me Gjonin, sigurisht që do i kisha thënë këtu, dhe në basë edhe do i kisha kërkuar që të dilnim nga këtu. Kështu që nuk kemi arritur deri në atë. Mendon që duhet kohë, apo deri tani ke kryuar iden që a i nuk është i dur, i thua është i lëkundur, të ka shqetsuar fakti që ka njërë vajzat të reja, ndjen që ka devijuar pak Gjoni gjatë këtij rrugtimi, apo? Nuk është vetëm të vajzat e reja. Problemi te Gjoni është që për gjërat më të vogla mërzitet, flet nga nervat ndonjëherë,
edhe nuk i mat fjalët që thot. Unë e fakt nuk e shof si problem, e shof si jam tepër me ndjenja edhe unë ato ndjenjat nuk i fshej. Jam kush jam, edhe gjithmonë do jem. Unë kërkoj atë njerëz si përshtatet me atë kush jam. Ajo është thjesht, nuk është si mërzitem unë, por nga ajo si jam emocional, edhe jam me atë që flas i ndjej shumë, i flas shumë nga zemra, edhe i marr jetën unë e përjetoj. Kjo është jeta për mua, duhet ta jetosh. E kupton? Për mua, në fakt nuk duhet të jetë çdo njeri kështu, po unë po, e mora diçka, e jetoj me gjithë shpirt se Zoti një ditë do marrë mua si do marrë çdo njëri tjetër. Tani, kjo ka pikën e fortë, ka edhe pikën e dobët, s'bëj fjalë. Po në fakt, nga jo si më ka afruar shumë angjin, edhe unë e kam afruar e din. Pikët e dobëtat e mia dhe i din pikët e fortat, ajo s'bëj fjalë. Angji, çfarë pret nga takimi Gjonit me Rominën, si e imaginon? Të them të drejtën, s'kam dashur ta mendoj fare. Do ta shohim bashkë takimin, si ka shkuar? Mirë, ne do shikojmë jo gjithkohës reagimin tënd dhe në fund do ta komentojmë bashkë pastaj edhe me Rominën se si ka qenë kjo njohje e parë mes të dyve. E shohim bashkë. Dje mendova ku ishim atje të jeni, mendova bëna në gabim si të zoda. Jo, gëzojmë shumë si të kam zhjetë. Edhe nga fillimi kur të pashkash me të wow. Edhe kur ka ndodhë aji debati, dhe në këtë të eni, isha me dy mundje, okej, do t'i them Gjonit që nuk du t'alim të akim, që nuk du atë dalim të akim. Si zë ndalim ti? Po, isha ka që të thoja Gjonit, di që ke, zë t'alim fare në takim. Se, a i shumë prejka më të? Po, nuk mund të që fare. A të mëndinë si kur nuk e njëtë një person, nuk mund të flasë është ashtu. Po, edhe ti funim. Do t'i të prisë takimin, po, edhe që të njëtë. Po, kjo janë, që t'i bëjmë. Pak më shumë për vetën. Për vetën ti? E kam pak si vështirë flasë për vetën ti. Se? Me mirë blej sa të... Po më pyt. A, po edhe unë kam qef blej. E? Edhe unë. Kam unë një pyrje për ti. Pa. Dë. Që ka kërkon ti? Kërkoj atë që nuk e gjeta dot jashtë. Gjithë kësaj. Shpesoj që ta gjej aty brënda. Me gjithë se kam një si ti parandjenje që... Në gjithë se do e gjej. Se më parandjenja të asë njerë nuk më ka bëjnë. Përëndenja ime të zodi ty? Jam person që du t'jetë hapat e sigur. Unë e bona hapin e parë. Bona ti hapin e parë? Të s'u bëjtë fjallë. Hapin e parë e braun, që t'ashtë kërë një qërë, që t'ashtë një mërmeritë mua. Am fakt, vje kej shumë. A do më falësh? Vje shumë kej. Jo, si shtë kjo dhëtë. A do më falësh? A do më falësh? Që ke shumë humoriste. Më fëqenë. Si me gjena që letë, si bën një këshu... Me sportivitet. Pa. Jo më përqenë pak shumë. Po se shtë mu nuk më përqenë gjërat e komplikuara. Ku ku kënaqe se je shumë e lirë. E shikon pra. Qa shikoj? Qa shikoj? Qa principin e ka bërë, se do me edhësh? Do po u hudhe ti dhe u vijon mrapa, pa mërak. A, për tërsa ti dhe shti janë bitur, onë? Ja. Pa. Më i të shoj shpjeti. Për tërri ta njësia kërka luar jetën. Me gjithë vogën, sërë fare. Ja. Se? Kur the, herëta për gjonin mund fakt se besota. Sepse, ti për njerin do thush ka ardhë, kupton, pun fare. Edhe, kur pashëm, sa thash, kjo është ka harë për një interes, ka harë thjesht për një diçka, kupton, nuk është e vërtet. Po tani si jam të njoftu, duke është si njëri se je vetëm, po sa të njoftë, dhe i tani, i shumë e vërtet. Edhe për ma bitë. Jam shumë tip selektiv, në më tonë, si që jam me ty të tani, nuk mund të jem me një person tjetër, se nuk e di dot. Me një gjërat se ndjej. Që se jam, do më thënë, me ty këshu të anjes, ti ma jep atë vibin pozitiv.
Mu më duket ne s'kena shumë muhabet me një tjetrin, më shumë jena kështu të pa me sy. Edhe ti njëri shikon shumë me sy. E han tjetrin me sy. Sa unë jam në avantazhin që të kam parë ty në ekran. Më ke pa. Ti do të jesh shumë kurioz më sa ti s'e ke parë. Jam kurioz shumë se nga para pa, e kupton, duket shumë ndryshe. Po tani si të njoft, duket shumë njësoj si unë, më kanë shumë për çep jetës, një çefli. Ha? Po. Aventurierën, kuptimin e një fjallës. Që që ndërë? Një spirit. Mirë duret se i kam qefti kem dy. Nëse kam e të stota, më ngrofë. Ti ngrofë, unë. Po jo vetëm duret se të vikohet të ngrofë dhe gjenë të tje. John, kështë dhe fundi, të gjesë më këllat filin. Dikush mund të jetë zgjënjur nga takimi yt me Rominën, do pyesim pak publikun si mendoni nga ky takim i parë i Johnit me Rominën. Johnny vazhdon ende të pëlqej Angjin apo po devion drejt Rominës? Ndjesia juaj e parë si publik. Mund ta bëni këtë votim tek faqja Alketa Vesiu në Instagram ose në faqen tonë zyrtare Love Story underline viz poshtë TV Klan. Mirë, të pyesim pak Angjin vetë se si e pa dhe se si e ndjeu këtë takim të parë, prezantues, njoh? Mendoj se deri diku kam pasur të drejtë që nuk kam pasur siguri dhe nuk kam pasur besim te Johnny. Ka bërë të njëjta gjëra që ka bërë me mua në takim. Domethënë, u duk si një takim që kemi bërë dhe ne bashk, asnjë gjë më tepër. Ti po e ndiqe me shumë vëmendje dhe me interes se si po reagonte Angji gjatë kohës që filmi transmetoi. Çfarë ka në radarët e tu? Edhe fjalët si i thash parë, tani por e kishe qef njërin. Do ngrohesh për atë njërin, do i marrësh për sipër. Po ashtu ngrohesh tani... njësoj për të gjitha ti. Shive. Se kshu i bie në çdo takim ke bër. Okej, okay, ajo është mënyra si e shef ti. Atë çka kam dhënë ty nuk ka shans t'i jap njëri tjetër, se je ndryshe nga njëri tjetri. Unë, për marr flak për njëri, edhe kam thënë, edhe do vazhdoj ta them. Po çdo gjë nuk e shoh aq ftoht. Kush e di është mënyra si je lënduar nga mua, është situati ku je vetë mrena edhe si e ke pak problem këtë pjesën e jetës se e ke pas vështirë. Edhe un po këtë kam zgjedhur se e kam përjetuar vetë. Kam qenë me një mamë vetë në shtëpi, ja kam kaluar, po atë kam pas fal ta mbaroj. Kam pas shumë respekt, edhe akoma e kam. O Angji, po nuk do më thonë si un kam qenë në njëjtin romans ose në njëjtin mënyrë si me ty si me Rominën. Romina më ka bo gjithë ditën për qesh. Si nuk t'je mu me njëri, si më bon gjithë ditën mu për qesh. Ja aftë edhe një dishka romance. Nuk do me thonë si unë t'lëndoj ty, ose të marë ty, do në zirë ty t'keq. Ne kena ngecë, kjo është o zemër, më shumë nuk është. Dakord, pra mua më pyetën që të japë mendimin tim, dhe unë thashë mendimin tim, që mu duk një soj, jesil një soj, si okay. Me mua, si me Rominën. Ta një dalimin e bën ti. Unë thjesht du të them, lutëm. Çdo gjë që të bëj këtu, kjo është pjesa ku kena hin, kjo është emisioni, do i përvoj njerëzit. Mirë, Angji vazhdo të jesh njësoj interesuar për Johnin? Unë vazhdoj të jem interesuar njësoj, pavarësisht të ndryshimeve që ka bërë Johnin. Asë më duket nga fjalet, më falë. Jo, nga fjalet unë do të them mendimin tim. Nga fjalet ti shikon gjithmonë Terezin tatë, edhe shikon gjithmonë ti je të aftë dhe dalësh mirë. Me mua, jo, s'kam se dalë mirë fare. Ti ta marrësh pjesën mua edhe ty vërtet. Nuk do e kishe qa farë që a mendojnë tjerë, më falë, ju lutëm duha mendimin e publiku, të atem pas pak minuta shpërgjigjen e shumicës. Më thoni dhe njerë, ju lutëm, edhe duke parë të diskutim dhe duke parë takimin me vajzën e rej që ka hyrë javën e kaluar e interesuar për Johnin. Mendoni që Johnny do vazhdoj me Angjin, apo lëkundet dhe ka interes për Rominën. Romina, vetë ti si e jetove këtë takim të parë? Fakt, takimi shkoj shumë mirë. Unë e respektoj mendimin e Angjit, po nuk jam dakord. Angji e shenë këndë vështrimin e saj, ka të drejtë të revoltohet dhe të thotë që takimi ishte njësoj si takimi i me Johnin, por pëlqimi, ndoshta mund të them dhe shkalla e romancës apo ndjenjave që do vazhdoj dhe do rritet nuk është njësoj. Kështu që kur e do diçka, ose kur e pëlqen dikë, mundohu që ta bësh për vete dhe ta mbash. Ju keni dhe një pasion të përbashkë të dy me Johnin, ti do të studiosh në Stambol, me sa më the, në shkollën e aktrimit, ndërkoj që a i ka përfunduar me suksesus. Dhe një detaj tjetër studimet që zbuloma në takim ishte se unë dhe Johnin jemi peshqit. Peshqit e të dy? Po. Se dim se si janë dy shënja të peshqve në dashuri, qarë kompatibiliteti kanë, do ta ledzojmë, ta shikojmë. Jo, në fakt, në ka dalë shumë mirë. Në ka dalë shumë. Jo, ka dalë mirë, o? Në ka dalë shumë të përse kuptojmë njëri tjetin, shumë mirë. Astrologia, fjo është projush. Mirë, tani do shokë është më kohë. Po, së në njerë të njashme të shtyën, nuk të rishën. Mund të ndodhi e kundër ta. Mund të ndodhi e kundër ta, nuk e përjashtojmë. Kur më thoni majtas djetas, nuk kuptojnë se gjithë që duhet bëj.
me zë ta dëgjoj. Sa më bëni kështu. A them edhe një diçka fundit. Edhe tani se merret pak për keq, vetëm se zgjidhur në anë ose nuk kena dalë me njëri tjetrin. Kjo diçka edhe me prek pak se në fund fare un kam dhën atë vlerësimin. Kam bërë, jo, më falë. Je shumë, jo, shumë i qilë, je blesu, shumë i mirë në korsit të tani, dhe? Se marë unë tjetërën edhe nëzirë, më dalë unë si... Jo, mos të vërë në pozicionin e ju, që justifikojë të askushë, për që kënë ti e ti dhe do të jeshtë i lirë për shëtë që ndjenë. Jo, nuk ka presion, fare, tu ndi që zemrën tënde. Oke, okay, falim dhe që nga shpëton. Bleona, më thua një mendim. Unë do e le fjallën një rinës. Pse kështu ti, Bleona, s'kam koment fare për të gjën që pash. Po ta kuptoj nëse s'ke koment. Nga se të erdi kjo tronditje, kjo ngurtësim i çuditshëm dhe i menjëhershëm. Të zgjeni ose jeli? Sigurisht po. Sigurisht po, unë jam komplet me Anxhin. Anxhi ka një fëmijë, ka nevojë për një partner të përgjegjshëm, ka nevojë për siguri. Gjërat nuk i kanë ecur mirë nga eksperiencat e mëparshme, siç duket, dhe ajo nuk mund të ndërmarrë një shans, të jetë hovra dovra. Sa nga i vënd tjetrin dhe t'japi shansë të dytë një njeriu i cili bën absolutisht njëjtën gjë me çdo vajzë. Johnny, I love you, po mua nuk më pëlqeu fare kjo gjëja. Unë mendoj që Anxhit nis do të flasësh më këtë njeriu. E pranoj. Zoti japësh asnjë lloj shanse më zero. Zero, ç'është kjo e interesuar për atë? Si e më interesuar për atë? Është më mirë një fund me dhimbje se një dhimbje pa fund. Kaq. Pse po mendon ti që është kjo është kryuar një situatë dhimbje dhe vojtje këtu. Jo, sigurisht, domethënë aq sa dhem për momentin është më mirë ta presi tani se sa ta lëri të gjën që të bëhet tamam dhimbje reale. Ti do të thua që ajo duhet të rishet mos luftoj për dashurinë e Johnit që 10 javë çfarë jo, bëri jo, për të? Jo, dashuria është një rrugë me dy korsi, nuk është vetëm një drejtim. Edhe ashtu si fletim bien unë se kam bën pjesën time. Urdhro? Ashtu si fletim flan Belona, po mbien ashtu si kam dhënë emrin, kjo është e para. Belona, atë thash. Okej. Si kaq, pse nervozohesh kaq? Okej, okay, thash, nuk thash kaq. Okej, Bleona ta thash se të duhet edhe unë shumë. Okej. Okay. E thash, unë bona atë të mien, edhe e bona me shumë dashuri edhe bona me shumë përsipër. Ti je në rregull, ti je mashkull, ty bravo të qoftë, ti ku të gjeshesh bëj për shesh. Me ty s'kam asgjë. Kam vetëm hallin që unë jam, nuk kam hallin, do të thënë, unë jam feministe. Jo, jam feministe dhe sigurisht duhet i mbështes femrat, ajo është një njeri i cili ka një X experience të caktuar nga më përpara dhe nuk duhet ta përsëris veten. Unë i qëndroj mendimit që tash. Unë kam përjetuar vet këtë pjesën e jetës. Çfarë ke përjetuar? Me mamin tim, njësoj jam rritur me mamin tim, ka çfarë? Atëherë si mund të bësh çdo gjë me të njëjtën femër? Si mund të kesh të njëjtën mbështatje Johnny me çdo femër? E kap e merr e ngre, njëta pozicione, I mean this is crazy. Jam shumë fizik. E ka infektuar Kristi. Lutem Robert. Si është nuk jam prur, por shpreu mos ka se shumë Kris Dragoti. Ky është me shumë fizik sa po. Ai e bën atë, ja futet në llapën, po atë punë deri tani se ka bën. Jam pak me Johnny, I love you, po kjo puna domethën je si një kukull me kurdisje, domethën të kurdisen dhe të bën të njëjtën gjë në çdo moment. Të dëgjoj pak kushtimin e Irinës. Un kam përshtypjen që Johnny është pak i nxituar. E mendon që e bëri për të provokuar djeshmërinë e Anxhit? Jo, nuk mendoj që e bëri. E bëri sepse ashtu e ndjeu, është pak i nxituar, do që ti përjetoj gjërat që me të parën, ndërkohë që në shumicën e rasteve kur shkon me shumë shpejtësi pa e njohur gjërat dhe pa i prekur mirë, tendenca është që të gabosh. Kështu që prandaj edhe ndoshta Anxhi nuk ka merak në këtë rast, sepse pash që është shumë e qetë në për takimin në fjalë. Unë do thoja që nëse do vazhdosh të vraposh në të gjitha takimet që do bësh, do vazhdosh të prekësh ndoshta më shumë se ç'duhet dhe do krijosh një opinion ndaj vetes tënde që nuk është i saktë, sepse vërtet është që ti je një ideal shumë i gëzuar gjatë gjithë kohës, po çdo gjë ka një limit për ta pranuar të duhurën. Nuk besoj që me Anxhin kam mbaruar, kështu që Robert, unë besoj që e pa ta thënë që natën e parë, në fakt, që zhgënjimi i parë është fatal në një marrëdhënie dashurie, po dhe në një fazë njëje. Edhe e kam këshill për gjithë vajzat veçantë për djemt, kur ti ke një zhgënjim në takimin e parë, ose eksperienca e sado e vogël e keqe, çështja e gabimit është prapë çështje modeli. Dhe më thëmë përsëritet në të gjdo moment tjetës me mira herë, sa herë do gjëndesh në atë fazë, në atë moment, në atë emocion. E dyta pastaj, është që qështaj sinceritet me Gjonin, du t'jemi sinceret me Gjonin, që qam pengon është që është një loj sinceriteti që nuk është sinceritet.
Alketa, po më rrejtë po mëndë. Po të ndjek, po bëjt diçka live në story se kam anonçuar sondazhet dhe si kam gjykundi. Fytyrat e njerëzve, s'kam të votojnë. Po ti çka ti të shikon publiku dhe kamera, çka me Alketën? Ky është një show, jo, unë... Alketa është një show shumë paralel. Këtu Alketa dhe kjo është një emision opinioni ky, ku pesha më rëndësishme është opinioni, kupton? Sepse jep edhe logjikën show. Duhet të them që të lozësh me sinqeritetin, ndërkohë që duket që s'është sinqeritet është tepruar xhon. Edhe nuk mund të themi kur që unë jam këshu, dhe unë do në dzefen dhe unë jam se jam i sinqert. Do në histeria dikujt që bën atë lojën e sinqeritetit për ta shpartalu një femër, nuk është normale, John. Ti je njëri shumë mirë se të njofë, po mos e bëmë më lojë, sepse duket, shpesherë më duket si kur e bën qëllimisht, pra nuk kuptoj tani limitet ku është sinqeritetit dhe ku është e vërteta, ose për vëmondje. Do në, për mendimin tim, merë pak ko, mendo, medito pak, se i ke mundësit, edhe shifi gjërat pak më me sinqeritet, thellësisht në marrëdhënë me veten. Mos thuaj më jam i sinqert, se kush thot jam i sinqert nuk është, vetëm i sinqert nuk është. Njësë e sinqert nuk e thonë jam i sinqert. Më beso. Faleminderit, Robert. Ta thënë shumë dashuri. Faleminderit. Sondajë është tani të këfaqë e Alketa Visiush dhe në faqën Love Story në TV Klan. Më thonë ju lutem, Johnny, me hyrën e re Rominën apo me Angjin vazhdon të ketë pëlqim sipas ndjesisë suaj. Algert ke patur një dalje interesante me Danielën, është era parë që dili bar sepse ti ke qenë interesuar vetëm për Dean, ekskluzivisht për të në javët e para. Jam interesuar për të dyja, por që ka ndodhur që kam dalur me Dean edhe interesimi im ka qenë pikërisht. Pasi njohet e Danielën, ku jemi? Pasi njohet e Danielën, jemi ti njoh akoma të dyja dhe ta di se çfarë më japin ato. Edhe çfarë ju. Do më thuash mendimin tënd pasi të shohësh takimin e Deas me Albionin, të cilin do ta transmetojmë pak më vonë. Se në fund të kësaj mbrëmje do deklarojmë se si do të jenë skuadrat nga tani deri në fund të spektaklit. Pra Johnny me vajzat e tij, Kristi me kandidatet e veta dhe për vajzat vlen e njëjta gjë, skuadra e Danielës dhe Deas. Po sot do ta vendosim sepse do të marrë një traj tjetër programi nga tani edhe për njerëzit kanë nevojë që të ketë fizionomi, javët kanë qenë mjaftueshme për të njohur gjatë programit dhe pas kuintave. Kështu që jemi tani në një moment që duhet dalim në një përfundim. Dy palësh, okay? Djem. Të shohim bash takimin e Algertës dhe Danielës, edhe e komentojmë një herë. Si fillim unë të falenderoj për takimin, nuk e fsha që ishte surprizë për mua, por duhet të jesh sinqert me mua. Cila ishte arsyeja që më zëvë në takim? E gjitha ishte që... Unë sinqerisht ashtë të djetë kësetra, po. Në të vërtet nuk pohet kësetra, po e të lulle. Po e të lulle? Nuk pohet të ojtë. Kjo është e gjitha arsyeja. Country with no name. Hard to know just who you are without somewhere to stay. I feel broken. Unë me ty, Daniela, në fakt nuk kam pasur përkushtime e dur, jo sepse s'te pëlqej, sepse ti je një nga vajzat më të bukura që kam parë. Për me jetu disi e fokusuar tek gjemët e tjerë, edhe unë fakt kam qenë disi më i fokusuar tek Dea. A se ke vënë në rejë që deri diku të kam dhënë përqimin edhe unë? Deri diku ma ke dhënë në rejë... Në distancë, normalisht. Pa tjetër, në distancë kemi komunikuar më shumë edhe ne me sy. A ishte penges kjo për ty që të bëjnë një hafë të i në me? Faktisht e një penges sepse me ndoja se mos ndoshta unë jam gabim. Pse duhet ta quaj e gabim? Po, sepse... Po, unë zdoj të digjim nga gabime. Edhe të bi viktim. Kisha pëse do bje viktim, si shta ajo synimi që të bëja të ndjeshe viktim. Zuar. Në fakt, me qënë se rafi, por thira të natë e me në tim. Si e prita të moment? Më dukë si kur dikush më hodhë një kohë me ujë në kogë dhe ishte zimë nga gjaj bukër. Në pëlqeva i zimë që më bërë. Ah, thank you. A me ndonë se kjo zgjedhja që bëra unë për drejteja do jetë problem për Dean? Dea bën shumë veprime, ti bën shumë veprime, në fundit me një do përfundojmë se kush është, ai që do na marrë zemrën edhe. A do jetë e vështirë ta gjesh ti një love story dashurinë tënde? Mos në një mënyrë në një tjetër, shpresoj shumë që ti je dikush aty që
Të më hapë zemrën si çdua unë. Po, pse po thua dikush aty? Pse shikon këtu për ballë? Do të ta mundesh edhe ti, po. Po ndihesh mirë, pse duhet largohesh? Pse ndihesh mirë, po? Po si ndihesh ti? Jo, unë jam okej. Për njerës ati e okej, pse mos t'jem unë okej? Më pëlqen që më shikon në sy gjatë gjithë kohës. Çfarë e bën Algertin të lumtur? Algertin e bën të lumtur shumë gjëra të vogla edhe sinqeriteti më shumë se nga gjithë. Po ti të pëlqen ti bësh të tjerë xheloz? Jo. Nuk është në karakterin tim të bëj xheloz. Kjo është një nga pikat më të forta që duhet të ketë një gocë për mua, mos më bëj xheloz, sepse unë jam xheloz. Dukesh ti? Unë jam shumë xheloz. Ju nga veriu jeni shumë. Nuk ka lidhje nga veriu, siç e thua edhe ti, jam territorial. Po, po. Po, pra, diçka që është e jona, pse duhet të jetë edhe dikujt tjetër? Ëh. Po çe më pëlqen ti? Të pëlqen? Apo e kam nga kjo, të vërtetë. Ti në fakt se ke pi akoma i glënk. Ti e bërë e gëzuar edhe se pive. Të doja shumë që ta kishe pas të ta kemi këtër të rëpoj. Në kështë të rëbuar pak të rëpoj. Po, takimin jetë të dytë, po të them takimin e katër, sepse ti zjasin sa takim. Një ka përmtuar, o sa shë atë rras katër. Po mjeme dytin e përmtove ti, tretin dhe ta rëmbej vetë, katërtin dhe bëjmë i qepë të dytë. Me që të dy jemi model. A bëjmë një shooting të takimi tjetër? Mendoj se takimin e tret do bëjmë një shooting. Jo, jo, të dytin. A bëjmë një shooting? Po me një kusht. Në shumë se unë të zgjedh paralel edhe Dea të zgjedh. Këdo kishe preferuar? Algerti është i fokusuar tek ajo vazë që fokusohet tek Algerti. Besoj që e mora një përgjigje. Do refuzoje ti trëndafilin tim? Do refuzoje trëndafilin tënd, as trëndafilin e as kujt, në qofë se ajtë trëndafil bëhet me sinceritet. Kimi Daniela Algert, do të flasësh me Daniela një herë ti, si ndjesi çfarë përjetove? Algerti gjithkohës është shprehur që pëlqen Dean, papritur ti e rrëmben e ftonë në takim, ai nuk refuzon ti vetë si undjeve. Pati një shkëndija ty, pati një kemi apo ishte diçka në mes, po as vetë s'arrita ta kuptoj se çfarë ishte posaçërisht. Jam ndjer shumë mirë me Algertin, kam marrë një respekt për te asaj që prisja. Më vjen mirë që e njohta Algertin në një këndvështirim tjetër, nga që kam parë në studio dhe s'kam pas mundur shumë të kem kontakte për shkak se ishte në takim e Dea, s'kam dash t'i hy në mes deri diku, por që jam shumë e lumtur që e njoha. Blona, gjë gjithë kohës, thua për Danielen që duke si kur i merë djemët një intervjise vendosë shumë presion bita. Si të duk në këtë takim, Daniela? E natyrshme? Mua dhe Jela më duk shumë natyrshme, mendoj që këta të dy realisht kanë kimi dhe më vjen shumë keq që kanë shpenzuar kaq shumë pak kohë me njëri tjetrin, do atë shikoja më shumë. Dhe jam dakord Alketa me ty që tash kjo faza e njofjeve ka mbaruar, tani duhet të kalojmë në fazën tjetër, njerëzit gjatë e kanë bërë mendjen, e kanë mbledhur mendjen, kë pëlqejn, edhe përveç djemve të ri që cilët i përshëndes sot. Algert, më duket interesante. Kimia jote me Danielën. Faleminderit shumë. Robert? Mua më shqetëson një gjë në përgjithësi me të gjitha, është i përgjithshëm responsabiliteti, përgjithësia që kemi këtu neve. Do të thonë, në nivelin e koneksion, e lidhjes që përpiqen të krijojnë, bisedat janë shumë infantile, janë pothuajse fëmijë për këdhelur që nuk kanë as formimin, do të thonë, bazik për moshën që kanë, që të ndërtojnë një dialog më të thellë, më personal,
më meaningful, domethënë më kuptim plot. Po Robert, këtë janë vetëm si biseda, këta si biseda fëmijësh të. Me këtë do të ndjerit në një takim që ti japësh leksion ti si duhet jetë një takim. Me kë, kë mund të ftosh ti në një takim? Ja, Robert është martuar, nuk do dalim asnjëri. Jo, unë në fakt doja që të thoshte me mozën, me gruan time prej kaq vitesh. Do të shumë dëshirë tash jam me bashortën e ti. Jo, unë fakti marr gjëra shumë seriozisht, edhe një gjë që më shqetëson shumë edhe tok kur i ndjek, është mungesa e respektit, domethënë e papranueshme në limite fantazie fare që shkon mendja që kanë këta për njëri tjetrin. Këta i njohin gjithkohës, domun po të shohësh tok, po edhe këtu ndërkohë me dy vajzat e reja që u masakruan dhe gjynaf që nuk janë. Ato dy vajzat që erdhën, ditën që erdhën nuk u mirëkpritën fare dhe u atakuan, u ironizuan në mënyrë të çmendur nga vajzat këtu. Një u krijuan një situatë hostile, domethënë pa pjekuri totale. Dhe kjo është mungesë përgjegjshmërie për veten tënde. Domthonë njerëz të pagatshëm për të bërë këtë fillim jetësor. Që do të thotë që këta të gjithë që mund të pretendojnë sa të duash që e duan, domthonë këtë gjë që për arsyen pse erdhën këtu, janë njerëz responsabël, njerëz që duan familjen e gjitha, por këta nuk janë në gjendje ta sjellin këtë dimension. Nuk janë fare, nuk i shoh të gatshëm. Do takimi aty ishte domethënë një ilustrim pa kuptim. Veçon ndonjë nga çiftet që të pëlqen në mënyrën se si sillet këtu sipas standardit tënd, sipas kërkesës tënde si publik në këtë rast? Jo, mos kam, unë nuk do të vendos standarde të larta, do të vendos standarde sinqeriteti. Edhe shumë e rëndësishme këtu s'ka sinqeritet. Fare. Janë domethënë pa përgjeshëm fare bile, domethënë pa pikë respekti. Çfarë momenti e peti që s'ka sinqeritet? Përderisa po thua gjithë këto fjalë, duhet të kesh diçka të veçantë. Të gjitha ndërhyrjet që bën ti në fakt jo se ke nga frustrimi, nuk i ke nga pjekuria. Nga frustrimi, por ti e ke zakon që flet kështu për gjithësi, pastaj thua se kanë probleme. Aty pash tani nuk kjo është replika fundi që bëj se edhe preferoj ti bëj në Instagram ato që kanë. Jo, po përderisa jemi këtu këtë nivelin që të vjen në zero, sepse nuk shofi njëri të pjekur. Në bën ca biseda sigurie i klasës 8 maksimum. Çfarë pret ti nga takimi i parë? U pres që ti të kesh interes të shofësh dhe interesi vjen nga një mendimi thell edhe nga një pyetje shumë thell që i vjen dhe befason tjetërën. Cila nuk ishte jo thashe theme, biseda ju pa jo e tha këshu ky bëri këtu. E pasta dhe e morë mesajin. Dhe gjo, Algert, nuk e pse fletë në emër të 30 njerëzve që janë të në kashë, kësa i nuk e qita akuzë direkte për ty, foli në parim, kështu që... Në parim, po kjo është problemi, se po flasim për ne dy, jo për në parim, përgjithsi. U fola, në përgjithsi, po me që u përgjithje, do më thonë që ti je shëmbull, e ndjeve dhe vetë. Mirë, Bana Kim, falemderi që je sponsor generali Love Story, 2, publicitet dhe këtejme pas faktu. Bana Kim, si vetë emri. Rikemi në këtë pjesë të dytë të Love Story me kastin tonë shumë interesant, me 4 djemë të rinjë që janë bashkuar këti programi, me 5 vajzat të reja që bashkuan programit javën e kaluar dhe me 4 fronis që kanë ardhur këtu për të kërkuar dashurin e ekran. Mirë, historia mes Deas dhe Albionit është një histori tashmë që ka marrë gjithashtu formë. Unë përsëri do t'ju ftoja të gjithve që të votoni në sondazhin tek Story Altita Vesiu dhe Story Love Story TV Klan në të dy profilet e Instagramit, të më thoni sidomos pasi të shihni këtë film, Dea e pëlqen vërtet Albionin apo po bën show? Këto janë dy alternativat. Mund të hyni tani në Instagram dhe të m'jepni votën tuaj, pas pak do lexoj rezultatin e votimit për pëlqimin e Anxhit dhe Rominës sipas këndvështrimit të publikut Xhone. Okej? Okay? Do ta them pas pak rezultatin. Kemi shkuar këtë javë në Brezovic. Edhe pastaj kemi shkuar në Prizren. Keni një takim shumë të bukur aty, në Kosovë, nga ku ti vjen, edhe ne do të shohim me shumë kurioztë, kam shumë dëshirë të di, do ta çosh Dean tek familja jote në javën të vazhdim, si e ke syrin, se ke thënë ca deklarata të bukura në film. Ashtu e komendoj, kështu që ishte të shkoj mas asaj që them, kështu që do ta mbaj fjalën. Motra çfarë than kur i kërkova unë që të më jepni një mendim për takimin tuaj? A ti lexoja? Ta lexosh patjetër, po. A Dalbion? Apo ta lexosh më mirë pas filmit, sa ta gjeshim ose mbasim okay, kohë. Rregull. Të shijojmë filmin një herë dhe pastaj motrat e tua le të shkojnë tani në korale dhe të thonë çfarë mendimi kanë për Dean, sa Alketa do ta lexojë live. Jam interesuar një herë për takim. Sa motra kish Albion? Sa ke? 4. 4 motra. I përshëndetim. Ti je i vetmi vlla, ëh? I vetmi vlla. Po i vetmi. Ti je i privilegjuar. Jo, Lazret. I Lazrum pa. Shumë bukur. Shohim takimin romantik, shumë romantik në fakt të Deas dhe Albionit tani bashkë. Thank you.
my soul. Never separated you and me. Albion, shumë faleminderit që më solli në Kosovë. Lutem shumë ndjeja që të solli të bija në Kosovë, edhe në një vend si Brezovica, se unë jam këtu në Tiranë, më ke thënë kanë të çka pëlqej ty, kështu që kam ndjeshur shumë nevojshme. Ah, po më kthem deri domethënë, megjithëse unë të tregova vendet e mia të preferuara në Tiranë, ti po më tregon të tuat. Po. Mirë shumë faleminderit, je shumë i mirë. Edhe unë të thash që kisha shumë kohë në fakt, pagajtur në një vend me bar. Kështu që shumë faleminderit. Te jor këtu po zgjiç që kthehesh, nuk e di atë çaj më. Siç kam ardhur ashtu do të kthehem. Jo. Çe? Sepse këndon me një me qunë musë në shpirë. Do më bashkë musë e Kosovë? O, bo, shumë herët është. Se herët? Shumë herët. Unë e këndon me një. Unë e shikoj që ti e ke deti qarta, po me dojë që ke... Unë e këndon me një që marë ti musë. Hajt, hajt, se fjallike. Ja, unë si këndon fjallë, i qëndroj fjallëve besnik. Ato që kam. Mirë, okej, shijoj mirë takimin edhe pasaj e diskutojmë. Unë Mirë, vetëm një marrëveshje, do vëmë edhe një marrëveshje të vogël, para se të fillojmë takimin e mirë. Megjithëse dy takimet tona, megjithëse dy takimet tona të para kanë qenë të mbushura plot me puthje, këtë takim do ketë vetëm bisedë, por rezistove dot normale. Po, më qëndroj. Hajde, hajde, vaj për fjallën, ma premton? Malë puthë. Tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, are my prize. When I look into your eyes, love overflows. Kompru në qytetin e dashurisë, Prizreni. Ke se di, nuk e di pa, shumë. Pra më ke sjellë në qytetin e dashurisë, që do më shprehësh dashurinë. Si do marrë këto unë? Fiks ashtu? Unë e s'mujta me thonë me fjoshë që ti ma gjete. Normale, jo. Shpe dashurin që e kom për ty, që anë gjej për ty. Po unë nuk me ndoj se je i dashuruar me mua, me ndoj se më përqen, po dhe dashuria shumë fjallë e madhe. Unë i bëj gjërat pa nga dalë, që kam nevoj për kohën time. Sa ko duhet ti, sa duhet me tjerë ti? Po nuk e di, sepse jam akoma e pa vendosur. Po kemi bërë të... Shiko, dëgjoj, unë të kuptoj, edhe ty, e kuptoj. Nuk është përna se nuk të besoj fare në të qëtua, se unë e shikoj dhe mështë në që ti e shumë i përkushtuar, e shoj që je i dedikuar. Ama, ndë njerë mendoj që rrugtimi im dheri në fund programit është i gjatë, edhe nuk dua që të marrë një veprim të zituar. Që jam shumë i fokusum të këti. Kështë kam dëshirë shumë të madhe të dalë qef me ty, ta mënë, se jam me pra, të atit. Pra, ti e mendon aqë gjatë sa... Edhe fundin e programit e mendon të dalësh me mua. Po. Nuk e di, do ta mendoj. Mirë, okay. Ani zemër, fakti që të solla këtu, unë të kumpru këtë që ta mendosh gjëre gjatë këtë që e biseduam, sepse unë e kam shumë seriozisht me ty. Dhe duhet ta mendosh shumë mirë dhe të ma jepsh një përgjigje. Okay, pra, do më japësh kohë atëherë, më thej që do të rregosh të mirë kuptushëm. Po, unë jam shumë i mirë kuptushëm edhe të presë. Do më presesh? Po, duat përgjigje për i teja. Po, do më presesh? Do të presë përgjigjen për i teja. Me aqë ko sa më duhet mua? Me aqë ko sa duhet ti. Që mund të jetë edhe dheri në fund programit? Mund të jetë edhe tani. Qëfar thonë motrat, Albion? Erdi mesaj apo e ndë? Ja, tani për lezoj. Lezoj e njerë të gjëmë se jam kurioza. Motra mollë ka thonë, e ëmbël dhe pozitive, më pëlqen të jeni të ju shë bashkë.
Shumë bukur. Mami ka thonë, Deja është një vajzë e dashur, e sjellshme dhe unë si mami Albiumi s'kam besu që do të më pëlqente një vajzë për të. Deja më pëlqen dhe dua të vijë nusë në Kosovë. Kush ishte kjo? Kishte mami. Mami. Se mamit janë pak këtu protektive, domethënë, i duan shumë djemt, domos duke patur parasysh që Albioni është i vetmi djalë, ajo jam e sigurt që lë kokën mbas Albionit, kështu që pa më rakse kujdesen mirë për të. Hipotetikisht vjera jote e ardhshme është shumë dashamirëse për ty. Si, më fal? Vjera jote ardhshme, hipotetikisht, duket shumë dashamirë se me ty them, është një nisje e mirë, është sa bukur. Po, patjetër. E shef djalin e lumtur dhe ka lezet. E, do më virën. Kemi mesazh tjetër? Po, motra e vogël ka thonë që ka s'më pëlqen është afrimiteti me djemt shumë. Dhe me djemt e tjerë? Po, me djemt e tjerë. A, motra e vogël, s'të fajtë të lajnë, të vetëm. Dhe që ka i pëlqen është energjia pozitive që reflekton edhe në situatat të ndërlikuara. Shumë faleminderit. I përshëndesim shumë, shumë faleminderit. Kam një motër të martuar, kështu që pe. Aktive të gjitha motrat, ë? I përshëndesim shumë. Motra martuar çfarë thot? Motra thot Deja vetëm vazhdo se jeni në drejtim të duar se çfarë po kërkon tek një moshull. Të gjitha i posedon Albioni. A, sa bukur. Dhe edhe një e fundit. Po. Uroj që të deri në fund ti tregosh Dejës për mua, thon, dhe publikut se jo vetëm je i mirë në pamje, por në të gjitha aspektet. Deja duhet të ndihej vetëm me fat. Mirë, familja jote beson të këdeja, publiku deri tani, kur unë i pyes dhe i them në Instagram, në story, Deja e do Albionin apo po bën show, çuditërisht Deja nuk mbrin kjo e vërteta juaj tek publiku. Publiku thot 30% e do Albionin, 70% thonë po bën show. Unë e kam thënë dhe për sërisë që unë nuk do bëja kur show me ndjenjat e dikujt. Dhe unë realisht e ndjeja të pëlqimin që Albioni ka për mua, unë e kam thënë edhe në video që unë jam ende pa sigurt, më pëlqen shumë, por jam ende pa sigurt. Megjithatë një gjë është e sigurt që unë nuk po bëj show me ndjenjat as të mia, as me ndjenjat e tij. Leotrim, po të fashë ngritë dorë, ke diçka për të thënë? Ke pash një dashni shumë të madhe mes Albionit dhe Dejës. Shpreha dëshirë dhe Daniela është shumë e bukur dhe më pëlqen shumë dhe me zgjedh një takim me Danielën. Nuk do të futesh në dashurinë e Albionit edhe Dejas mes, ha? Nuk i futesh sa i sfida. Më duket se po e respekton, me qënë se jam të dy ka Kosova, pas ka në një këshu pak të pashkruar. Jena dhe një qytetit. Nga Prishtina të dy apo jo? Dhe që uroj fat. Kemi dy Prishtina link të shumë simpatik. Ja ta pysim Danielën, besoj që e pranon në skuadron të ndë, leta që e Love Squad, skuadrën dashuris, Leotrimin, futbolistin e Parisit. Duket shumë elegant, shumë i pashëm, se jo? Po vjen të takoj, Leotrimi, shumë bukur. Mirë, ju urojmë një njohje të bukur, Leotrim dhe Daniela. Plotësohet skuadra jote e dashurisë në këtë mënyrë. Jeni kurios të dini se çfarë publiku ndërkohë për Johnin. Johnny, publiku kanë votuar deri tani 6000 persona. Unë i pyes dhe i them në storyn e Instagramit tim, Johnny pëlqen Rominën hyrjen e re apo pëlqen Anxhin ende? Romina hyrje re 24% thot publiku, po ende Anxhin thon 75% e shqiptarëve. Mfal 76%. Okej? Okay? Okej. Okay. Po ti do ndjekësh gjithmonë zemrën, nuk ka lidhje se. Po atë kam hanë në fund. Nuk është psikologjia kolektive që drejton zemrën. Nuk vjen edhe keq. Pa ta atakua Anxhin, po vjen edhe keq për Rominën se kam bërë gjithë atë takim me Rominën edhe. Tani në dashuri aty Johnny që ti kemi qartë punët nuk qëndrohet për keqardhje, nuk qëndrohet as për vullnetin e publikut, qëndrohet vetëm për një arsye. Çfarë thot zemra? Dëgjoje zemrën tënde, okay? Okay. Thjesht ta dish kështu si orientim çfarë percepton publiku, se kjo duhet vendosur në një bilanc. Okay, mirë. Okay, okay. Të transmetojmë edhe filmin e Krisit tani? Mos e transmetoj më mirë fare Kris, po pse? Unë nuk do e shikoj. Po pse, çka ka ndodhur aty? Ka ndodhur ndonjë gjë që duhet ta shohim ne? Se ti je shumë fizik. Jo, nëse ka ndodhur ndonjë gjë që nuk duhet ta shikojnë ata që janë 18 vjeç, ti themi të paktën. Familjeve që të largojnë fëmijët nga ekrani. Unë në këtë film unë nuk do e shikoj. Kështu nuk ka ndonjë përmbajtje transgresive. Ja. Okej. E shikojmë se si ka vajtur takimi i Krisit me hyrjen e re Marinelën. Ta shohim, jemi kurioz. Sot kam
bërë një ndryshim në lukun tim, po ndihem shumë mirë tani. Këtë ndryshim e bëra për Kristin, shpresoj që atij t'i pëlqejë. Mari Lucia, pse më solli këtë? Këtë ashtu më fatë. Unë të kam sjellë ty në vendin më të bukur, sepse në këta ambient, unë kam qëndruar në kaq vite, më shumë se 6-7 orë pas dite. Kisha shumë dëshirë që ti bie këtu, sepse unë këtu kam përjetuar shumë emocione. Jo, ke bërë mirë, merë të. Dhe të ashtë bashkë në shumë nice. Se shumë një, do më thënë aspektin e të vitje. Po përse këtu nuk matë të fuqia? Matë të fuqia. Si do matë të shumë? Matë të kardio, se sa i rritë. Duke është e sigur do më qëkonin të gjithë mua. Vërte? Kam pasur shumë komplekse. A shumë? Nuk duke shu si kompleksuar? Jo. Ose ke kaluat të fazë? Jo, do të shpjegoj vetëm një gjë. Do të thonë, kur jam në dance, këtu jam shumë e lirshme, kërcej. Qëko, këtu e në elementin tëmë, normal. Po, dhe jam vetëm e firma dhe këtu ndihem shumë mirë. Kurse kur përballem pasaj me një mashkull, aty fillon. Po, sepse dua që mos gaboj, do më thonë. Eksitimi që kam është nga fakti që bëm ushtrime dhe dansin, ose është... Si më ndonë? Nuk kam asë në mendim, tani. Tani po dhikës nga mua, ose ushtrime që bëm? Ku më ke parë për e të parë? Dole këshu në Instagram një herë, se vëllë, thash, ku shku djali. Pas e ku shikojë që ishte love story, se vëllë dëshurja, thash, ku shku për mua kjo emocionin, këshu. Se jam e turpshme. Po për që ndolli që e bërë këtë? Më pas përse po dëgjuhe intervjuset se u bërë shumë kurioze. Dhe kur për të gjuhe, përse për të gjuhe u fiksova përse dhe për të gjuhe, për të gjuhe përse tash duhet konkuroj këtu. Duhet të doja, do me thënë, të prekja njërë nga afër, të shihja. Ky është e guximi parë. Të përjetoj shumë emocione si që kam, do me thënë, do t'i vazhdoj të emocione. Nuk është qëllimi që të t'ke mund, apo t'je mund firma jote. Thjesht dua t'i ndjej këto emocione, më kupton? Nuk e qef. Po, t'kam qef dhe nuk është që kam moshën ose duhet pa t'itër t'lidhem apo t'kem një partner, nuk është shikoj fare të që dua thjesht të marrë këto emocione nga ty, je shumë emocionuaz. Je si, si një kup fertiliteti, ke pasu që bëri për para? Si pami, si e mërgjë. Ja, për këtë arsye ka marrë dhe si këtë. Kjo është arsye, dhe më të ti një mashkull që dita bësh për vejve një tema. A shua? Ti me ndonë, edhe nuk e disi të dhinë fjallë të fletë, që unë jam përë komplet, ndje më e dobët. Shumë e lumtur më dukesh për Krisin. Ishte totalisht funny në sytë e mi. Krisi nuk ishte fare, ndërsa Marinella shumë e fiksuar, obsessed with him. Edhe...
Mua s'kisha parë ndonjëherë që një vajzë e interesuar për një djalë jetë kaq e lumtur për raportin e tij me hyrjen e re. Nuk më bën shumë përshtypje kjo. Je interesuar realisht për Kristin ti apo totalisht i pa interesuar Kristi? Totalisht i pa interesuar Kristi. Totalisht i pa interesuar. Kështu mendon ti Marinela? Marinela ndoshta mund të jetë shumë po Kristi fare. Jo ti Lili, unë pyeta Marinelën Lili okay. Tani. Unë mendoj që unë kam qeshur shumë gjatë këtij. Dëgjoj. Unë mendoj që Kristi vajza me Kristi, ç'është kjo? Kristi ka interes për mua. Edhe unë shumë për të dhe unë realisht e kam shijuar shumë edhe nuk është e thjesht e kam shijuar dhe dua të vazhdoj ta shijoj për veten time dhe nuk më intereson shumë se çfarë do mendoj Lili apo çfarë do mendoj qoftë edhe familja ime që është vërtet shumë tradicionale, por unë dua vërtet që atë rrahje zemre të fortë që kisha ditën e parë, dua që vazhdoj ta ndjej, domethënë dhe kaq. Bukur. Bukur. Nadezh, I'm very curious to know your opinion. What do you think about their chemistry? Well, çfarë mendimi ke për kimin në këtë takim të parë? You want English, French? What do you want? You can do it in French and then okay. She's going to translate it in Albanian. I don't know French. J'ai trouvé ça très intéressant. C'est-à-dire qu'elle était très obsédée. À la voix ne m'arrive pas. Par ta beauté, Chris. J'entends rien. Ah. Pardon. Est-ce que tu m'entends? Non. Non. Ka probleme mikrofonin, Nadjesht? Oui. Nuk arrita dëgjoj për Kristian. Ka një problem me kufjet. E dëgjoni tani? Më konfirmoni nëse dëgjoni apo jo atë që po thot Nadjesht, nëse jo duhet marr mendimin e një vajze tjetër ndërkohë që rregullohet problemi teknik. You can try? Oui. Rehearsal 1 2 3 1 2 3. 1 2 3 1 2 3. Okay, I think we are. On devrait être bon. Donc je disais c'était très intéressant à regarder. Elle était très hypnotisée. Pardon, j'entends pas. Ah. Tu m'entends? Tu peux traduire? Nuk vjen zëri, ha? Jo, unë ndijova. Unë ndijova. Përkthej Robert, lutem, përkthej Roberti. Është okay. Mirë, e përkthej dhe unë, s'ka gjë. Go ahead please. We have the best. Donc je disais, here we go. Ma ndiz në mikrofonin e Robertit, se po na përkthen Roberti, duhet ta falenderojmë. Shumë faleminderit. Unë nuk do të kërkoj shumë, kështu që mos çako. Shiko, se mos përkthen ndonjë gjë sipas interesit, do të ne skuptojmë gjë. Do ta devijoj pak. Ishte shumë interesante dom për ta parë këtë imazh. Ajo vajza tha ishte e obseduar nga bukuria e Kristit. Ishte hipnotizuar. Pasta? Hipnotizuar, bro. Zëri i parë është babai, zëri i dytë është djali. E après ça c'est C'est toi, ton cœur, ou est-ce que... Enfin, je sais pas, ce bisou, il était un petit peu... C'était un peu petit. Il shumë e vogël, thotë. Nuk ishte shumë... J'ai pas senti l'hypnotisation dans les deux sens. C'était pas trop sensuel, comme ton bisou. Non, non, non. Tha, nuk ndjeva, tha... Mos se zbukuroti. Nuk ndjeva të vinte nga dy senset. Jo, shiko, shiko, Marinela e ndjeva që në fillim, sa kur e pash, do më thënë që Marinela ka shumë, shumë interes për mua, po tepër, jashtë mase. Po ti s'ke interes ama. Shiko, prit të shpjegojmë. Na shpjegojmë sepse ne na u duk, sorry, po. Ne na u duk që Marinela ishte komplet kështu do më thënë. Shiko. E obsesionuar me ty dhe ti s'dije nga të dilje, ti ishe duke parë emergency exit, nga të dalë që ose. Mua më duket shumë standard i bukur, që ka dhe një femër që mund të regoj një loj obsesioni për një mashkull. Në këtë situatë isha unë dhe Marinela, më duket që është okej. Tani, qiko, unë atë interes në atë loj mënyre ekstreme, si që ka Marinela për mua, nuk kja kthej dot. Nuk kja kthej dot, se kam, do më thënë, kam histori me vajza tjera këtu, që ende, do më thënë, janë më të forta. Të dëgjoj pak vajza se çfarë mendojnë, ai mendim të shpejt. Kleona, që ke patur një takim me Krisin, si e pe? Mendoj që kjo ishte një strategji nga ana e vajzës për të hyrë në të njëjtin ritëm si ne, po nuk mu duk fare dhe nuk ka për të hyrë ndonjëherë me atë që pash se Kristi nuk ishte asnjë lloj interesi. Jeni, si të duket sjellja e Kristit deri tani? Ti vazhdon të jesh interesuar për të se janë gati 10 javë dhe ke për vetëm dy takime me Krisin. Unë mund të them vetëm një gjë, më pëlqeu shumë ajo shamia që kishte vendosur në kokë, ta vendosim më shpesh. Mirë, u kuptuam. Edhe publiku diçka ka kuptuar nga ky takim. Do doja që të transmetoj tani publicitet, sepse më njoftojnë që kemi pak minutazh, po. Publicitet dhe kthehemi pas pak këtu në studio. Banaking, faleminderit sponsor general. Si vet emri.
Por pas publicitetit në pjesën finale të Love Story për përmjetin e sotme, dua të falenderoj kompaninë Rhymes që vesh djem tan. Djem duken shumë elegant me kostume. Jepni shumë fuqi njëri tjetrit Rhymes. Faleminderit që jeni me neve në këtë edicion. Andi, po? Në fakt dua të komunikoj diçka me Danielën dhe Dën. Mos na thuaj që do ikësh Andi se jemi para ceremonisë jo, ndafirave se do kurthoni ndonjë gjë juve. Janë vërtet dy goca, janë vërtet dy goca shumë të shkëlqyera, por e kam të vështirë sepse kemi kaluar momente shumë të bukura bashkë. Me keqardhje më të madhe dua të them se nuk kam asnjë kimi në mjet vajzave dhe i uroj vajzave fat dhe ndjes në qoftë se mund t'jenë ofenduar në njerë. Por kam dhe një kërkes për ju si produksional këtë anë qoftë se mundet. Për para se pësh kërkesra, mund të t'jap një përgjigje në fajt? Më vjen mirë që the ti para se ta thosha unë që s'kam interes më për ti. Unë kam thënë para teje, nuk është nevojë ti të im pra gjërave. Ndërsa unë thjesht të falenderoj për sinqeritetin. Shumë faleminderit që na u komunikove dhe nuk humbet as kohën tënde as kohën tënde. Faleminderit. Dgjoj, pastaj ai kërkoi dhe ndjes nëse ju ka lënduar, nëse ju ka fyer pa dashje. Jo, mua s'ka si lloj lëndimi. Kultura është edukat, nuk ka rëndësi, por Alketa, kam një kërkesë në produksionin nëse mundem të lutem, sepse dua të shkëmbej disa fjalë me nga gocat përballë. Po do shah shumë dëshirë të vija aty në qendër. Wow! Wow! Sa i shet kjo. Do kemi ndonjë ballafaqim, ndonjë sinjalizim nga jashtë, ndonjë çudi çka na bësh tani këtu. Ua, Bita. Është diçka e rëndësishme. Në fakt sua Bita fare se i kam parë gjithkohës. Prit tani, ky është momenti Andi, se jam kurioze të kuptoj se çfarë do ndodhi tani këtu. Do me thënë ti nuk largohesh nga programi si fillim, megjithse s'ke interes për Danielën ose për Dejan. Që sa jemi në emision dashurie, si kemi thënë dashuria nuk njeh kufi, nuk njeh pozicione. E janë në qendër Andi, të mirpresim. Me cilën nga vajzat do të shkëmbesh dy fjalë? Vajza për të cilën vet fjalë, nuk është e nevojshme ta them emrin sepse ajo e di shumë mirë. Por nëse ka dëshirë, do doja ta afroj pranë meje. Kush është? Claudia Chou. Do të thotë emrin Claudia. Ua, jemi në Love Story, gjithçka mund të ndodhi këtu, pritëshojmë që të ndodhi tani. E di që edhe i papritur sepse unë jam njeri që i bëjnë gjatë moment dhe them në drejtën gjatë gjithë tyre kove kam parë emocion në sytë e tu, por po shoh që edhe unë jam shumë i emocionuar. Nga ka përfshirë të dy kjo emocion i madhë. Claudia, përvec se je një vajtë shumë e bukur, kam parë të ty sinceritetin, kam parë atë qiltësin dhe gjithmonë ke qenë androidur. Por them drejtën, jam shumë i sigurt në çdo hap që e dhe në këtë emision je vetëm një gocë për të cilën kam ndjenjë. Por siç e kemi thënë më parë, kemi nisur të dy si shok, si miq dhe kemi thënë gjithmonë që me shaka do të dua të vish në Saran si shefja më e mirë e Firenzës. Por Claudia dua të them diçka. Kam dëshirë në qofë se ti ke dëshirë, të ndjenjë që kemi kruar brënda këti emisionit Love Story, kam dëshirë të vazhdojmë dhe jashtë. A jenë d'akord? Si që të dhe ti e më njojtur si shok, dua që konë time, por që pranoj të njofë. Ti temi nga të mirë qindës e umbyllë Love Story. Dëgjo, unë që më falje se... Dëgjo, ju jeri të votërër, po unë se singela të të pjuk e disë. Dëgjo, jetë anë gjithmonë e papritur dhe... Dëgjo, po jo, unë që kam këtu nuk e disë sa jam nga Love Story 1 të Love Story 2 që lutem të ndodhe një histori dashurie vërdet. Më duket se fillimi në barë gjysma punës tu se... Kemi akoma dhe 14 vjetë. Kanë dhe në që nga bërë dhe mundësin që jemi këtu. Jam shumë lutur në mënyrë të veçantë për ty, se këndë ejtur gjithmonë atje modeste, asnjëherë agresive, me shumë dëshirë që këtu të gjeje një romans të bukur. Kemi një shef kuzhine dhe një pronar hoteli këtu, kombinimi duket perfekt, ëh? Në qofse njëve të mundësia duat bëjnë fanin të veçantë, për një zojnë, për një grua të nderuar që nuk duket asnjëherë këtu. Mos e falenderoj, mos e falenderoj.
Po të kërë në saj të palodhë dhe rra gamboca. E pusim, e duan shumë. Qëfar të them, qëfar të them, e janë të dy këtu, e janë të dy, Klaudia dhe Andi. Çifti parë që vazhdon njohjen jashtë spektaklit, ne do t'u ndjekim me kamera gjatë gjithë këtyre javëve dhe do shikojmë si do ecë dashuria juaj jashtë Love Storyt. Jam e bindur se do të jetë më e bukur jashtë presionit të njerëzve. Mami dhe babi nga Vlora që keni patur kaq shumë merak për vajzën tuaj. Diçka e bukur nisi këtu, shpresojmë që të vazhdojë dhe të jetë e mbar. Profesionalisht keni shumë kompatibilitet, edhe emocioni dhe pjesa tërheqës fizike duket se ku nuk mungon, është për tu parë tani si do shkoj. Ju urojmë shumë fat. Shumë fat. Ajo që nuk prisnim të gjithë ndodhi, publiku me siguri është çuditur. Do t'ju ndjekim, do t'ju përndjekim, okay? Suksese, urimet më të mira. Kemi çiftin e parë të Love Story. Andi, trajtoje mirë Klaudian. Edhe ju uroj Klaudis me gjithë zemër, se ndonjëherë, ndërsa ne bëjmë plane, Zoti ka plane të tjera për neve. Edhe Klaudia që në Firenze është një nga shefet më të mira të kuzhinës, një restorant fantastik që e kam provuar. Kishte ëndër shëtrinë në Shqipëri të tapte një restorant, që kujt dihet me faktin që Andi ka një hotel shumë bukur në Bregdet në Sarand. Kemi një kombinim shumë të mirë këtu edhe në drejtim të interesave të punës. Kështu që ajo do jetë mbase shefe kuzhinë në hotelin e Andit. Ha Daniela. Ti Daniela që ishe shumë e ashpër me Andin. Si e pe këtë moment, ishe shumë bukur. Unë uroj që ata të jenë bashkë. Me që dojnë bashkë dhe thjesht më bëri përshtypje diçka. Pse pikërisht tani që po vjen koha e Beharit, ka hotelin, i mungon të një kuzhinjere, e mori dhe dojnë. Tani mos e prish magjinë e këtë momenti, Daniela. Nuk ka magji fare, Anketa. Në fakt, unë mendoj se është gjithmonë bukur. I mungon të një kuzhinjere ke hoteli. Mendoj se është gjithmonë bukur të shikosh njerës që dashurohen, i them bravo Klaudia, mendoj se përshtaten me njëri tjetrin. I urej më të mira, dhe të më kaqë. Jeri, atë përqeju këtë moment? Vivian, ta mori. Unë mendoj që ata për te të tjereve dhe që janë njohur në këte emisione dhe që e gjithë njëri tjetërin i bashkojnë parimet, i bashkojnë vlerat, i bashkojnë aita bani familjari, jugut dhe e kanë gjithër njëri tjetërin pikërisht në ato pak fjallë. Ua, përte kemi një vëllënjate me një sarandiot këtu, ha? Dhe ka dashuria për detin me sa duket i ka bashkuar edhe një loj kuptimi që ndoshta me sy e kanë pasur për gjatë gjithë tyre jave dhe unë nga kam thënë fakt që qunat kur do që të gjenë një vajzë që ndoshta nuk është Dea apo Daniela, e mira do ishte që ta shprehnin edhe Andi ndoshta të reqë këmë në zbarë. Shumë sjellje fisnike në fakt, ishte shumë sjellje fisnike nga ana e ti që nuk humbiton e vetë, nuk vazhdoj të na mashtronte me. Edhe me juve është sjellë shumë njërë gjatë gjithos. Duat të kuptoj publiku, ju lutem dhe njerë preferenca tuaj. Në skuadrë e dashurisë të Deas, të lutem më thuaj Dea cilët janë djemë që do vazhdojnë uthimin me ty. Po, unë mendoj se kam patur kom jaftushëm dhe tani e di se kush janë të preferuarit e mi. Dhe do japësht dhe të trëdafilin, po, pa tjetër, po në fillim të lutem do më thuash emrat e djemë dhe të shfaqen dhe në ekran. Sigurisht që mua me pëlqen shumë Albioni, edhe Algerti, cili më është dukur gjithmon një djallë shumë zgjuar. Më pëlqeu edhe djalliri Marius, apo jo? Por, dua të kemi një takim të dytë me Enin. Ja ku është Dea në ekranin e madhë me 4 djemë në skuadrën e saj të dashurisë. Dea, Albioni, Algerti, Eni dhe Marius. Trëndafilin këtë jave me Eni. Takim të mbarë. Daniela. Për para zgjedhjes se lutem më thuaj emrat e djemve që t'i shfaqim në ekran. Atëherë, normalisht Viljani është qërshia mbitort për mua, nuk e heqë dot. Djali dytë më vjen keq që Ermiri nuk është pranë nesh sepse është i smur me Covid sot. E përshëndes nga ekrani, po është i preferuar im gjithashtu. Edhe palon pas tre djemë të rinjë. Giuliano, Klosajdi, Klosajdi, më falë se ke pak e mirë nga taruar, edhe Leutrimi. Shiko sa bukur dukesh Daniela ati me skuadrën të në dashurin seko, kënë basë pak dhe shikohet lutem në ledin e matë sa bukur dukeni. Skuadra e dashurisë Danielës, këshu ishojmë Love Squad, tani dashuria nuk është vetëm e dy persona, po është në skuadrë në këtë fazë të programit, e the me humor këtë, që mos keq kuptohemi. Kësë gjithë për të njohur mëtej këtë javë, Daniela? Atërë më përqeu shumë veprimin që bëri Leutrimi djalëri dhe
Si që është kjo trëndafil ka që i bukur, ashtu më duk dhe aji mua sot, se ti pëse. Leotrimi me rëftesën e parë. Kosova na i mori gjithë vajzat, më duket. U bëra kurioze, çfarë kishin këto kosovarët kaq dashuri që u fut deja, pse mos futëm ne? Takim të mbarë. Do më thuash të lutem, Johnny, cila është skuadra jote? O, skuadra, po, jam me shumë përqimet e mija, edhe në fillim do jetë Angji, një person si kam kaluar shumë kohën e bukur edhe vlerësoj shumë si ma ka dhënë edhe kohën e asajt, edhe kena kaluar shumë bashkë me njëri tjetrin. Po, po, kamën për shofë. Kam edhe... Falë, bje shumë keqë. Kam edhe... Ja, jo, okej. Okay. Falë si ju bjetë kohën. Kam edhe Selmën, një person si ka pas shumë durim deri tani, edhe e vlerësoj shumë. Po kam edhe Rominën, një person si më ka bërë shumë qef, edhe kam pas një ditë shumë të bukur, e më duket shumë vetja me atë, shumë e lirë, shumë e vërtet, edhe një person si ka knaqë. Edhe një person si është akoma misterioze, është Eda. Eda, shikoj sa bukur duket Gjoni, jo, jo, kuadra nuk kam, e dashurisë jo, jo, Gjonit. Ujo, falë, më të zjamë. Jo, falë, më falë. Jo, për e thash me mendimin të lesoj, jo, Eda. Kjo është skuadra e Gjonit, 4 vajzat në Gjoni Squad. Okay. Cile do të zjedhësh për takim, tani mund të specifikosh, se u quaj Eda para kohë. Oh, God, është Romina. Romina për sëri. Takim të mbarë, Krist, skuadrën të ndët lutëm, na e prezento. Qiko, gjashtëja ime do dali andej dhe është Lili, nuk mungon do të fare, është, do më thënë, Lili. Stimulanti mentali më i fort në këtë show, është Kleona e dyta, e treta është Marinela, një hyrje e re, e rezikshme. Kemi Mirelën, edhe kemi dhe Gjenin, kemi pas kodë vështirë bashkë, kemi ende kodë vështirë, por Gjeni është prapë në skuadrën e dashuristime. Edhe këtë javë, po, cilën? Këtë javë do shkojmë në LA. Kuaja, kuaja të zjesë se përkëtonë. Në desh, po. Allez, ma grande. On va en lire. Mirë. Kemi pasur një fund spektakli shumë të bukur sot. Shpresoj që i tillë këtë qenë edhe për publikun. Shumë faleminderit nëse na keni ndjekur. Mos harroni të bëni follow në Instagram faqen Love Story TV Klan, të ndiqni ritransmetimin e programit në YouTube, në kanalin zyrtar të televizionit Klan. Faleminderit shumë nga çdo vend i botës ku na ndiqni nëpërmjet aplikacionit Klani im. Ju përshëndes gjithëve dhe ju uroj një javë të bukur dhe sa më shumë dashuri. Natën e mirë, ciao.